Përshëndetje shikues të nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit aktual, po lajmërohemi nga Kafe Lidaria ditë e natë këtu afër Çanës Prishtinës, dhe sot do na bisedojmë për një temë mjaft veçantë, mjaft interesante për distilimin e alkoolit, konkretisht distilimin e xhinit, por jo gjithkohë pra distilimi i xhinit në Gjermani me erza kosovare dhe shqiptare, pra erzat Kosovës dhe Shqipërisë, dhe të gjitha këto domethënë punën e distilimit, por dhe jetën në emigracion të një shqiptarit të Kosovës do ta bisedojmë me të ftuarin ton, i njohur si Aks Alia apo Ali Alia nga Nivokazi Gjakovës. Përshëndetje, mirë se vjen në emisionin aktual. Ali, po tash të njohin si Aks. Po, e kemi ndryshu pak emrin nashta ju me qëllim, po me po pak më me kon pak më modern. Mirë, po aty në Bavarezë ju fuçi për Gjakovës apo i rreth Gjakovës Për rreth Gjakovës, për Nivokazit, se kjo është si muhabet me hap bisedën. Ti që një kohë gjatë jeton, domethënë jashtë Kosovës, fillimisht në Zvicër, Portugali, në Porto, edhe tani je duke punu dhe vepru në Münih të Bavarisë, Gjermanisë. Se Bavarezët janë shtet bëna Gjermanisë, janë të veçantë. Janë pak më të veçantë, shumë më të veçantë. Nuk e di unë, edhe përpara ku kam jetuar në Zvicër ose në Portugali, mirë kam një atje vetën, po Münih është një kanton shumë i madh, edhe mentaliteti i njerëzve tash puna ma lokalisht si përshtatet ma shumë onë qëtu në Gjakovës. E ku një vetën shumë mirë. Shumë mirë, si në Münih, si në Gjakovë, në vakas po ti. Të trego, ti je distilus, edhe ti je bashkëpunor një distillerie të shkafit, gjinit, rumit, qa ka e tjetra, likeri e this, nakeri e this. Prezentoju pak. Po, kjo bota e distilimit o pak e madhe, kem fillu me likere, është pak ma thjerë, se alkoholin dhe të me kitë gatshëm, nuk i nevoj me destilu. Atëna e mjarë dhe e kemi kalu edhe në destilim që ofër 2 vjetë, pas një fazë bukur gjatë testimit, edhe e kem prodhu legendarin, një gjin ma aromatik se sa gjina klasik që janë London Dry Gin, e kanë emrin janë pak ma tjilë. Tanqueray, Gordon që është një për gjina ma tjetër, ata janë pak ma strong. Na kem desh pak me po qishëm edhe bërini, me pi edhe rinia, se zakonisht gjinat të përpashëm klasik i kanë pinë edhe pak ma në mosh. Për momentin gjinja është një prej alkohole destilatë ma të kërkune, ma të pishme, fillojnë prej Londrës edhe në qytetet mëdha, janë në treg, mos me gabu për 6.000 lloje, në krejt botë edhe çdo ditë veç vinë tjera. Gjini jonë e ka një përparësi se e ka si para shtesë, po e quj, i ka boronicat e egra të Malësisa në i kana. Malësis kujt, Gjakovës? Gjakovës, po. Po jo vetë Malësis, po no. E qysh i ke marrë boronicat e Malësis Gjakovës i ke qunë në Gjermani, po. Dhe më thonë, e ke fisnikru ose e ke pasuru këtë gjinin Gjerman me elemente të Kosovës, shqiptare të Kosovës? Po, është element, nuk e di që mundet me egzistu teritore aq të pastra për nga natyra se sa pjesht e nemuna në i kana. Ajo është një pasuri shumë e madhe që duhet me shfrytzu. Janë pasuri pizu të për natyre, që duhet me shfrytzu edhe jepin një shije, jo vetëm gjinit, po edhe likere jepin një shije ma të vrasht, po e qujnë atë aspektin pozitiv të natyrës, tegër. Ma organike. Ma organike, po. E qka tu përdor, dhe më thonë, a tu përdor madhe qka për Kosovë edhe Shqipërisë, apo vetëm këtu borovnica? Jo, edhe qajnë e bjerës, si qëtë na qajnë bjerës, po qajnë malit, ose oregano e eger, edhe ato më ledhen anena, ka na, ju thënë, do pjesh zharë, bukur zharë edhe më shkume i më ledhë, edhe halat e pishës, ka edhe halat pishës edhe ato e në bjeshve tona, edhe në tymjani eger që gjinët jo bash ledhë, po ka në sasit mjaftushme edhe këna i kana, edhe shka është kërësuar për gjinë, baza është kokrat e dëllinjes, të na i thojnë kokrat e glinjall. Janë glinja shumë speciale, një sorte shumë speciale që rritet përmi 1500 metra në alësim bidetare, ka kushtet të na janë kushtet më të mira klimatike, për më poja sa ma mirë, nuk është e madhe, është pak ma vogël, po shumë ma intenzive. Ajo është baza e gjinit, se gjinit e ka si bazë gjithmonë kokrat e glinjall. Kjo që në gjuhën ndërkombëtare quhet juniperi. Juniper, po.
Këta e merë në Kosovë? Në Kosovë. Për porën kemi bashkëpunu shumë me Shqipni. Tash i kom shti janëjna kana ata vendasit e mi, me i mbledh. është edhe e lavërdeshme, edhe e lehtë, nuk është punë e rëndë, ka funksionon shumë mirë. Këtë to do me thonë i përdojnë destilimin e gjinit. Desa përgatit, se unë jam, po mënoj, jam asi që i thonë social drinker, do me thonë që konsumoj alkohol në raste sociale, kështu shoqënore. Edhe isha kurioz, edhe jam kurioz për çdo gjë me pasë si prodhohet, edhe pasë ishin 3 forma të prodhimit gjinit. Do me thonë kjo destilimi, cold compound, do me thonë edhe njëra me do erza që në gatshme, do me thonë. Cilën format e përdorti? Të nduket e ke, në basmimit e ke këtë destilimin klasik? Njën 2 lloje destilimit prodhimit gjinit, ajo klasike që njohen se i përmendën më herët Gordon, ato janë destilate që gjitha erëzat futen për marr kazan veçumi, futen gjitha bashkë me alkohol edhe destilohen. Ai destilat kur del nuk ka drejt me ushtu asgjë tjetër. Duhen me pa, mundën me qitë deri 0.7 gram sheqer për litër, edhe nuk mundën kur gjë me ushtu, më thonë vetëm ujë për me nivelizu sasinë e alkoholit. Edhe mënyra tjetër që ka përdorur tash më shumë, është që nuk mundesh me qujtë ata London Dry Gin, edhe nëse e prodhojmë në Gjaku, mundesh me qujtë London Dry Gin, që është i standardizuar, bile është një paragraf edhe në ligjin evropian në prodhimit alkoholit, që duhet vetëm në atë standard mu prodhoj. Metoda tjetër është që je i lirë, mas andaj me mështu edhe gjona tjera. Pa, quhet gjin ai? Quhet gjin, po, normal që quhet gjin. Çfarë gjini? Ta shpjegoj pak më pika shkurta sa të mund, aso bukur të me gjatë, baza e alkoolit gjinit është gjithmonë e drithrav, zakonisht mojnë edhe vodkë, por na mojnë drithrav një lloj gruni pavarez, a i destilohet në radhë parë dhe fitohet alkooli neutral, me qujtë. Pastaj, ai alkool destilohet prapë me këto erëza që në pak më robuste, për marrim shembull Junipas, konkret të këtira, ato janë më robuste, destilohet me to. Po këto tjerat, që nuk e dorojnë temperaturën e destilimit, këto, se e përmend ato, destilohen një po ekstrazohen në alkool të ftoftë. Që alkooli, sasi e alkoolit i nxerr erëzat, edhe alkool futet prapë çaj lëng, futet prapë në destilim, edhe ai destilat, kur delat në quhet gjin, është edhe ai gjin, po i ka fitu veç këto erëzat i aromat e këtyre erëzave tjera. Në zakonisht gjinët kanë sasi të mëdha të erëzave. Qesin nga gjitha, për shembull. Në 40 lloje mund të shku 45 erëza. Edhe më shumë, për shembull është një qitashiri 99 i ka qitë, 99 erëza po të ndryshme. Atë është një gjin, edhe është i Gjermanisë, a i ka bu me 47 erëza. Bota është qaqe madhe mund është disha me bu, veç akija idenë edhe fantazi shka me bu. Na kemi desh në unol pak ma pak, në 7 erëza, që se cilë me mujtë me shiju edhe njëri, edhe konsumenti i thjesht me shiju se cilën shijet, se cilën aty në erëza. Ja kemi arrit qëllimin edhe pse o konë shumë kohë gjatë, afër 8 muaj kemi testu. Është edhe një sekret, nështë po e quaj sekret, koha se sa rrin mas destilimit. I nevojitet gjinit kohë për me ardhë, po quaj pak ma bukfalisht. Me ardhë, na zakonisht prej momentit që se filloj me destilu e deri ta mushim shishe, ofër 8 muaj shkon komplet procedura. Në shkarë në burë drunit? Jo, në burë drunit, në idel shtalë që shqipi thonë rost fry. Dhe me thonë stainless steel. Po gjithmonë në sasit vogla, se ka mundësi, molekulat kanë mundësi shumë ma letë mu kap, ku t'jen buret e vogla për qurë. I kemi 72 litra në buret, 72 litra, po shumë na duen, po e kemi vejtë që kapën e molekulat shumë ma shpejt, ku t'jen ma t'vogla. Ma t'vogla. Sa erëza i ka kë legendari i një vëkazit Gjakovës?
Po si edhe 7 i ka, 7 erza, po. Fillojmë pe kokra glinja, që është baza, jenë boronicat e egrat, këtë në lidhën me dur, qaj pjeshkës, ose oregano e egër, tymjan e egër, halat e pishës, ka lavendel edhe lavando, po, edhe trëndafilat të egër, po ata trëndafilat që nuk janë hape janë vetëm në... Pse ashtu, janë ma intenziv. Ma intenziv. Po. Si o prit është ky produkt Bavarezo Gjakovare, ta që ashtu në ne? Na jemi pak, sa i përket sasisë jemi pak të kufizuar se këtë i bojmë në mënyrë artizanale. Nuk kemi hap aq sa kemi nevojë, aq sa ka kërkesa, po aq shumë është pëlqy në botën e aty në që konsumojnë alkoolin, sa jemi befasuar edhe na, kërkesat janë të jashtëzakonshme vetëm në Gjermani, po në Zvicër, në Austri, tash isha para do ditë edhe në Portugali, edhe atje është ka pëlqyer shumë, ka tentuar më hap edhe treg evropian, këtu veç në Kosovë jemi që gati një vit, edhe këtu ka pëlqyer shumë, janë ka konsumojnë trit edhe ka bojnë me dëshirë, edhe ndoshta edhe me na përkra shumë, po ka edhe shihen pak më të veçantë. Shisha është si e portës pak, e vogël ashtu, si e rumit dikur si vencen, ha? Kjo shisha është një pamje pak më interesante shisha. Shisha është edhe kjo ka një histori të vogël se përpohet apotekat e vitit 1920 që ashtu i kanë marrë parnishtat i kanë marrë në kësaj shishe, ashtu quhen shishet apoteka. E kanë pasur një kopës ato kështu. E kanë marrë ato me pimalet, ha? Ti sa ke cit ato? Jo, që ka guta atë më po një kon pak më. Po më trego pak, ti je shqiptari i Kosovës që jeton në Bavari. Si të kanë panu Bavares? I përmendë Bavares të si Gjakovar e ka një farë stil të veçantë të funksionimit. Edhe si e zhvillon biznesin aty? Unë besoj që ndallimin mes njerëzve nuk është edhe aq i madh. Bëhet këtë se çështje e paraqet veten. Unë jam mundu të na jetë me kon vetja, po lujt në rol, edhe jam akceptu shumë mirë. Kemi shoqni se na gjitha këtu i bojmë me një kushre dhe me një shok. Me atë nëunin jemi rritë bashkë, një agron bëtyqin edhe ajo është prej Janjeve, ajo është pak degustator i Benz. Bile këtu shisat e tjera ka nis me elon, qatë shumë si ka zhvillu në shisat e aromave. Nuk kom vret kur farë, para gjykimet janë gjithmonë. Fatkeqësisht kem pas ma herë në vitet e 90-ta, ka pas edhe bashkëvendas tonë që kanë bon edhe gjona që jo legale. Tashti dhe me thonë... Tashti për momentin, muna me thonë kështu me plot fjallë që nuk pojnë asë një dalim prej kajt jam. Kur e përmene për rolin, dhe me thonë me këtë pamje që ke, shumë letë kishe mujtë me lujtë në një epizod serialit Game of Thrones. është e vërtet, edhe pse fatkeqësisht nuk pas kohë me kështu atë seri, ma kanë thonë kanë full për atë seri shpesh, edhe për atë roli që për me, por nuk pas rast me kështu, s'kum pas kohë, nashta në Çka din ata për Kosovën për shembull, ku ju tregon si Gjini, pse e ke lënë legjendar? Po them legjendar shqip se ti ke legjendari, domethënë. Çka motivu më jalon këtë emër? Na për emrin kemi konsultuar disa agentura që merren me marketing e me dizajnim. Nuk kemi kënaqur me asnjë zgjedhje që e kanë bërë ata. Çfarë opsione s'ke pas? Kemi pas opsione zakonisht se janë bazuar në produktet tona të para, sidomos në Tonafengal, që është një liker i rumit, se kemi marrë si fotografinë e majmunit, si një figurë majmunit. E kanë deshtë edhe ata me metë ka kafshë ose ka shpenzë, me emër një kafshë ose një shpenzë, por nuk na duk sa duhet seksi, po them. Interesante, po bukur. Legjendari është legendat nuk po është legend lind. Ashtu. A ka të bëj kjo edhe me ato legendat e bjeskëve të Nemuna ku i kem mbledhë barishtet,
për gjinin tanë? Une, po thëmë na... A ka shku me mjalon me atë rajon dhe me thonë? Shumë, në fillim kemi desht me janë gjithë edhe me skifti rizi, kemi pas shumë me mu lidhë, shumë ka una e kënena, po atë ne mi konë edhe në trek pak ma të kufizun, po ky aspekti krenaris, nësë sa e kumë vrejt të nashka e mi jashtë e mi dollë pak ma herët, është pak ma prezent se sa të këtore. Une krenarin për kajt vi, nuk e kom shef kot, jam krenar edhe me ata njerëzit që jetojnë atje, me ato punë që i bojnë, kom desht me, kemi desht që edhe legenderi me konë disa senet të bjeshve tona, njerëzve tradita me hinë në shishe të legenderit. Që ka të kanë thonë këta venalitet të kur i ka angazhu për me bo më mbjellë erzët? Ka thonë qa ka gjitha linë, me thonë që do me bo raki me erzët Kosovës. Pe që raki dhe pësë gjini nuk është bashkë Bele raki? këto nëse ma lejon kisha desh me bu një qaj pak vogël, të na se cili alkohol quhet raki. Kjo pak e gabushme, se raki është një loj i alkoholit që aromatizohet në fund me anis, me një frukt anis, edhe është në Bezrë, në qytetet me Zreb, në Turqi quhet raki, në Greqi uzo. Me yllin e anisit? Po, me yllin e anisit. Ai aromatizohet alkoholi me ato. Për shkak që turqit tu kanë ndiku shumë, jo vetëm të në Kosovë, por në krejt në Ballkan quhet raki. Është pak e gabushme se secili destilat është i veçantë. Rakia është një produkt, një destilat, e këtu tjera është butë shumë e madhe. Kjo që quhet spirit që ne i themi raki, pastaj është almanjaku, konjaku, brendi. Prap, këtë konjaku është brendi, po jo këtë brendit janë konjak, dhe me thonë, edhe ato mërtimet që egzistojnë në Amerikë, për shemë, që janë disa lojnë, një malë, dy malë, a ke mendu me bëha një produkt tjetër, përveç rumit, kë raki e lajthive, tha, po, likeri thive? Likeri lajthive. Po, jemi ka punojmë që një kohë gjatë për me bu një vodkë. Vodka është një prej alkoholem marë përdor në botë. Jemi ka punojmë shumë me bu një vodkë pak ma të veçanë, që sukur të produkte tjera mos me konë shumë e krasë shumë me tjera. Nuk është shumë letë, se vodka duke me konë sa ma neutrale. Është i patateve, është i zgabaj. Jo, patatës edhe këto është një kesh informim, me patatës bëhet o bu përparën se është ma lirë, produktari shumë ma lirë, por nuk është kvaliteti, si me thonë, i mirë. Pas për grunit edhe ajo? Bëhet për dritrave. Po ma munden edhe drejt bashkë kalamoj si të ndërë, edhe bëhet për grunit ndryshme se ka lojet. Por që është e madhe dhe bota e grunit si këtu na duhet një emisionit tonë me shplur me i diskutu pa. E këtu të na, këtu ka jonë, sidomos në Tukagjen, të na para kushtet me mjellë ato lojet grunit që nevojitën për destilime jenë kushtet të jashtëzakonshme. Ka ujtë mjaftushme, ka djellit mjaftushme, edhe kapacitetet e rendimentit duhet me konë shumë i lartë. Garant në emën kemi alon asoj vodkë si ndërlidhët me Kosovë dhe qëka? Po, a ke menuat punë, se tash të kjo procesi brendimit, të regullimit, të përgaditjes, është ma i veçantë se për para? Për kreativitet të emna e kemi atë njonin, ajo është pak ma kreativ për emna, zakonisht aj diskutojmë bashkë, po aj mirët ma shumë emna, i kemi disa emna në pijok. S'po t'i krysë ato që lëgjëm, filon për surpriz kur ta përvesh kot. Ti e keni përvoj në Bavarit, me thonë në biznes, me pub, më duket kjo dhe pub atje, apo distilleri, apo në shpjego pak. Na e kemi një bar, e përparën kemi fillu me të vërtet kështu për bashkë klasik në dy dhoma, banes dy dhoma kemi fillu me e prodhu Affengallen, është një liker prej rumit, edhe i ka 10 erza, ato gjitha janë erza bio, kvaliteti maj larti më ishëm që mundet me konë. Kur u zgjerun kërkesat, na vdash me dalë me një lokal dikun ma të ma, dhe rasisht jemi taku me lokalin ku e kemi sot barin, kemi dirë vetëm aty vetëm me fakturën, me veç prodhimin, po na vdoh pak gjëna, se ajo në betesa ka një histori bukur të mirë, e ka një sharm, e ka një sol aty mrama, edhe thamë ma mirë, unë mirë me po të paktin për shoqërinë tonë edhe për klienta, me po një part vogël,
Sa u bërën? S'po sa marrë me I provu njerëzit, po ku janë nisëm na vetë, fillum me kreativitetin tonë, me po qëtu për eshtimin I pazhët, do tavolina, do karrika, duhen për të kompetencat tona, edhe e kemi angazhu, kemi rënë kontakt me një arkitekt të Prishtinës, njëri në munda me që të është I qmenun, Kush është? me një farë Visargeci, ka dhe një ekip të fort, ai ardh atje, kemi bisedu me ta me na bon, unë ja u bën një parë që edhe pse kemi quna për shumicin e koha mënijit, mu inspiru pak, unë e tha nëse bëj diçka po me bon shka nuk ka kërkun. Kemi knoq, kemi pije me knoq, që me të vërtet ja ka rrit qëllimin e kemi bon një parë të jashtëzakonshëm për ka interieri, prodhem, po thëm, dizajnin e ka bon Visari me ekipin e tim me fjullën, me taulantën, edhe mobilit krejt për I Budujevi, nashta pak edhe ajo ndjenja patërli kemi desh që me konë gjitha për I vendit tonë. Në arkitektën për ka kema, për Prishtinës? Për I Prishtinës, Visari e tënë materiali për Budujeves, dhe këtë për I keni qunë në Gjermani? Po, tash mi ka dojmë me ndru edhe në interiorin me një djallë këtu edhe e ka orë për Amerike, e ka hopë ka bërë më vitë një farë fitan baca, edhe është shumë edhe I qmenu, një smut artist, e ka nga bërë që tash interierin mrena ka I bërë një tavolinat mira, mos me quk gjatë për shka kreativitetit tonë, po edhe mikpritjen, edhe kur gjurë nuk kem po të shka tepër vetëm atë mikpritjen që e kom marrë një vokaz, e kemi marrë një vokaz në kull, e kemi interpretu një pak ma moderne edhe në lokal tonin, edhe o ka pëlqet shumë se nuk është edhe standard atje ajo mikpritje. Lokali junë, sot e viti tret, mordën e kalunin nesën jove kemi në zonë vendin e parë, por I ma e mirën me ne. Falemderit. Qka I kështë thonë prodhuesve të alkoholit ose prodhuesve të produkteve artizanale, tu përmendoj vene artizanale, birra artizanale, alkohol artizanal që prodhon në Kosovë. Në çka më fokusu edhe si me mujt edhe ata me depërtur për shembull në tregun e jashtëm me një produkt autentik tonin. Kvalitet. Sekreti, po mendoj si të biznes për marr pak ma gjon, I si të biznes sidomos kur ka është në pyetje të prodhimit ushqimore, është kvaliteti. Nëse kvaliteti nuk është adekuat, nuk ka me pas kur sukses as në treg. Për me prodhu këtu të na jenë kushtet fenomenale. Gjitha gjonat si mundën, si nevojitën për prodhim, I gjonë këtu në kvalitetin më të mirë të mojshëm. Është gjyna mës me shvizu këto kapacitete. Edhe shka kisha mujt me thonë, duhet me motivu njerëzit. Prej që to shka I kemi, prej këtujnë me fillu. Se edhe na, edhe vene jonë me jetë me bëha se ka mundësi shumë, ka shumë mundësi, ka njerëz kreativ, ka njerëz të që janë motivu me kry punë. Po, si që është ma herët, kryesore është kvaliteti. Nëse nuk ka kvalitet, nuk mund është me pas sukses. Unë kanë fillu edhe këtu, jem ra në kontakt me disa prodhus, kanë fillu edhe këtu me bo do gjona të mira, po ju mungon pak ajo me konë perfekt nuk është lehtë, por nuk du të me e këdurë. Në moment se edhe këdurë për perfekcionizmit deshtën. Du të me ngullë komë, me thonë, unë pa du me bu një dishka që me bu 100% perfekt. Sa është tira e punë me bërë? Po, lehtë nuk është, kur gjohë nuk është lehtë. Po, nëse ki unë... Gjohë ma vështira është më bëja që s'den, po kur I ke informatat, sa është... Në ka zëti mu, sa jep një shpirt, dashni, kur e bani këtë përgjë? Që ta që dollë të tema jeme ma e mirë, kur një sanë po dashni nuk. E para du të me konë dashni. Në momentin që e këshyrë në fillen vetëm profitin, mu ma mërmenja si nashta nuk është që thone që nuk fiton. Por nëse nuk fiton mrena, nëse ti nuk I kënaqur me atë produkt. Nëse nuk e nin veten mrena të plotësuar, s'është sukses. Për neve është sukses nëse produkti jam pëlqejet të njerëzit, edhe unë e ni veten krenar që t'jepin një legendary tonic, po e quj dhe thumë po, shakumbi, e letë nuk është, po është e mëshme. Njerëzit kanë shku bile, po thonje e këti arkitektit, ka thonë njerëzit në shku në 59 në honë, atër unë e mëshme, të gjithë është e mëshme. Nëse e krahason me Tanqueray, me Bombay, me London Dry Gin, me Tower Man's Gin, dhe më thonë, ku ndodhet ky legendari I juj?
Ky legjenderi jonë është I pakrahasueshëm me këta tjerë, po kisha mujt me thonë Hendriksi duhet me konë disa herë për ka kvaliteti ma I dobë se sa legjenderi. Normal se sidomos Gjermania ka kontrollin e produkteve ushqimore të jashtëzakonshëm, duhet me qu do shargje me qu me bo analizat në labor, I plotson kushtet gati 15 herë ma shumë standardet se sa të lejuar të nevojshme. Kur e përmend ligjet gjerman është ligji 1516 si birrës, I pastërtisë së birrës. Jo edhe po. Domethënë I pastërtisë së birrës, po më tregoti mua, ai duke mendu ndoshta mos zanullën birr ose një produkt tjetër edhe krahas kësaj. Atë ka shkuar me prodhimin këto. Këto mu prodhu që kur del jashtë, mi pas këtë standarde që I thuti, po edhe mi pas Made in Kosova. Na dërtemi jemi ka punojmë mënyrë intenzive, pak ma shumë se intenzive, në çdo 2 javë që jam në Kosovë, jam ka I testoj gjitha mundësit që sa ma shpejt me prodhimin këto. Në novitet saj për kraje, po nuk kemi asën mirë kuptim edhe nga dishmëri edhe të institucionet, po edhe biznesmenat që kanë interes edhe me investu në atë projekt, jemi në talmen shumë të ofert ki marrë atje në Po shpesojmë që shohim distillerin, a do me qëllë diku ka Gjakova një vokaz. Mos bom shumë lokalista. Jo, ta më puna lokalista. Edhe pse jem rrit atje I dua ta njerëz I dua të banë shumë, banë ju është krejt ka fullet shqip. Ku ta bojnë e kisha një vetën, a bojnë Gjakova, a bojnë Prishtina, e kisha një vetën mirë. Po, so I preferencat I kom atje për shkak edhe të natyrës edhe të tjerëzav që rritën jenë pak ma kvalitet se në atë. Edhe aty me bo, si me aty shtëpize e vogël bavareze, në rrëz maleve të Memuna edhe aty me produkt. Po, më trego pak për komunitetin shqiptar në Mune. A ka shumë shqiptare? E di që në Gjermani ka shumë, ka në Berlin, ka në Frankfurt, në disa Dortmund, disa qytete kështu. Ka dhe mjek shumë, po në Mune, a ka? Mune që nëse I kom informatat e sakta I ofër 22.000 shqiptar, Mune me rrethin, jenë komunitet shumë I mirë, edhe shumë I respektuar, sidomos tash. Kemi edhe një ekip të futbollit FC Kosova e Mune, që shumë mirë ka shkojnë përpara. A duhet mirë futboll si Bayerni? Gati. Apo si 1860 Se 2 ekipe janë aty. Unë jam fan I FC Bayernit. Mia San Mia. Po, zakonisht shkoj e vizitoj stadionin Sarat Kompo. Mirë, po te komuniteti jonë punëtor, ka shumë të suksesshëm edhe biznesmen, po edhe mjek, se e përmenda ma herët. Kanë fillu edhe me shoqata kulturore, tash e kemi edhe konsulatën tonë në Mune, që I ka marrë atë përgjegjësinë nështë atë partive politike që e konë përparan, edhe ka bot një komunitet I shnosh, që me pas një motivim edhe pe institucionet tona, kishin mund me vjelë pe aty një njerëzve, edhe dije, po edhe investime në tarmën tonë. A prezentosh në për panairet në ishme? Si është? Jemi zakonisht si të bon në ndoj panajri në Vjenë para të kohë, në bon disa panajre shprejtozëve, aty morin pjesë, vitin tjetër po shpesojmë që të morin pjesë edhe në Hamburg, është një prej mesër panajre më të mëdha të alkoholeve, po jemi qa shumë të angazhuar që nuk po mbrim me mbrita. Mos harrojmë është edhe festa e Hardfesti, festa rushit në Rahoveca, aty mundi me qenë pranishëm, po më në vitin e arshëm. Vitin që shkoj, jo këtë vitin që shkoj më shku, po më shku ditën e fundit. Se dëgjova rastësisht e më shku, ekstra më shku, më ka pëlqy, se si e kishin bo, ka, nashta mund me më përsu të shka ma shumë, po është si start shumë I mirë. Se kanë pasë edhe muzikë, mjaftë nga vendet ndryshme të botës, dhe më thënë. Po. Si vetë ka qenë nëse të gaboj kantari I bendit Europe, Final Countdown. Si vetë për se vjetë nuk jem... Edhe kanë pasë përmënoj produktet ndryshme, jo vetëm të vendet të rakishtë dhe tjera të cilat janë karakteristike për rajonin tonë.
Tashti zakonisht ta bavarez dikon do tesha kombëtare interesante. Po. A i këtë tregu tesha tona kombëtare aty në njëherë? Unë për fat keq Mi u bë pa konkurencë në të veshme. Nuk u mujt hala me ra në ato teshat kombëtare që në konë për para. Këtu që mundë të sot mi morna për trek, nuk po më knaqën, se nuk janë në shkonjët dhe për para, nuk e di a dhe shka shkonjët. I mund shkonjët e nuk kujtuat shumë mirë bile procedura që i kanë prodhu për para, nasi nuk u mujt me ra, e kom një pjesë shumë të mirë, por në qytet nuk jem dalë në përmenim me ta. Mirë po duhet një respektu atë ajo veshë duhet me konë shumë krenarë, se qësh kom ledzu është një për veshë kombëtare ma të vjetrat në Evropë. E përmendën ti edhe plavën që shkon shpesh atje, mund është me gjithë nështë një fotografinë ose ekziston ose një pikturë ali pas gucisë dhe me shiku me u verë si ajë. Sa i ka qenë një personazh shumë i njohur i asoj zone. Une me plavën jemi të lidhën shumë, të regova kushërinë jam atë në është një pi plasë, edhe pjesë madhe verë se kemi kalu atje, i respektoj ata njerëzi shumë, shqiptarë që jetojnë atje jashtëzakonisht, Ali Pasha na e mirit me legjendat e me kongë të Ali Pash Pepe që i ka shku atë gjeshtisht, i kom dit shumë edhe për maqë në atë kohë, Ali Pasha është figurë duhet më qunë kohë me përmene edhe në tine. Mund me kënë që një ide, mund me kënë edhe emën. Emën e nej vodke ose nej produkti tjetër, sepse në tuz fretrit e tuzit. Frati në zgaboj, frat Pashkoja e prodhon një konjak qujtën Ditë Gjoluli. Ditë Gjoluli. Që nëse të qëtë rrugën e era një pojët, shko pa tjetër në tuz edhe e e ka një paketim interesant, këtë e ka artizanale edhe e. Para se me fillu, si do mos me legendere, kemi bo njerë një shetitje në për malësine e Kosovës, Shqipnisë dhe të Malit Zi, e kemi marrë Shkodrën me fshatrat Shkodrës, me dole edhe në Malzi, ku Shapkaron në sy, në lokal në Shkodrë, e kum par një pijë alkoholike dhe ajo marrune artizanale, e ka pasë kokë në lek Dukagjinit, në lek Dukagjinit. Kanë fillu njerëzit që me konë krenarë edhe me paras të tonë, edhe pëse mësë mi qitë edhe në pijës e në ushqime, mu krenu me ta. Në fakt, këtu është një, nëse s'gaboj, raki humve, fana, me portretin e Lek Dukagjinit, po kisha rekomandu që kur t'ke shko, me shku në tozë të Patër Pashko, i cili e prodhon, unë mu më karasisi dhe mi e provu, e ka me dizajn, me shije, me pamit, totalist artizanale evropiane, kësha thëmë. Diçka që nuk kena mësu në me po në prodhimin shqiptar. është referencë interesante. Cili prodhon vene dhe raki. Po këta e ka si karakteristikë. Na e bojmë zakonisht si ekip me bashkëpunëtorët, po edhe me punëtorët, shumicën e punëtorëve i kemi kushëre të afërm tonë. E bojmë një pushim para Krishtlindjeve, e deri mas vitit të ri, edhe kryesisht shkojmë në Plavë, në Shkodër, e bëjmë një shëtitje shumë mirë, edhe mu inspiru, po edhe me u nivelizu pak sa ajo është natyra, ata njerëzve bojnë mundni mirë, si vjetë pejtas 23, pejtas 24, dhe më thonë ta mënë për Krishtlindje, kemi me konë në atë region, besoj që do shkojmë me referencë tonë. Për Krishtlindje muna me qenëdhune në Malvisë, po ja shumë edhe atje ka një godë pa bashkë. Akse erdhëm punë të emisionit, ishte kënaqësi me bisedu me ty, të uroj sukses si me këtë produkt Bavarezo, Gjakovaro, Shqiptaro, Gjerman, të ke sukses, jo vetëm jashtë, po edhe këtu të natë. Faleminderit që kjo ardhë në mesin. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Shikues nderuar, kaq për emisionin e sotëm aktual, ju lajmëroj nga Kafe Libraria Ditë e Natë dhe biseduam për një temë mjaft interesante për një personazh, një shqiptar i cili është duke bërë karrierë si distelus në Bavari të Gjermanisë, ma konkretisht në Munich. Tash ju ftoj që qëndroni në programin e të këtë treshit dhe mirëmbëngjes nga unë Gjergji.